U nda nga djali Josefina Topallit, moderatorja Eva Murati tregon se kur do të martohet. Moderatorja e njohur Eva Murati ka gjetur pa kohë të lirë për t'ia dedikuar ndjekësve të saj. Ajo u ka dhënë atyre mundësinë t'i bëjnë pyetje, disa prej të cilave i është përgjigjur në Insta Story. Sigurisht ndjekësit kurioze kanë pyetur Evën edhe për planet për martesë. Ndaj moderatorja ka zbuluar kur e ka ndar mendjen të bëhet nuse. Kur mendon se do të martohesh? E ka pyetur ndjekësit, të cilin Eva ja kthen përgjigjen. Kur të mbush 28 vjeç, pas 4 vitesh, i thot ajo.